Pavarësisht se i ka konsideruar vendime të paracaktuar edhe të një anshme ato të kolegjit zgjedhor, opozita shpresoi deri në fund për shpalljen të pavlefshme të zgjedhjeve në qarkun e Durrësit. Kërkojmë shpalljen e pavlefshmërisë së zgjedhjeve në qarkun e Durrës. Por pas një surprizë, Durrësi u bë qarku i 5 nga 9 të kontestuar, ku zgjedhjet u volosën si të vlefshme, teksa Padia e Demokratëve u konsiderua sërish nga trupa e kolegjit zgjedhor si e pabazuar në provë. Gjykata ka vendosë rrëzimin e padisë së palës padisë e Partia Demokratike e Aleanca për Ndryshim, si të pambështetur në prova dhe në ligj. Fatkeqësisht, edhe kolegji zgjedhor gjyqësor ka zgjedhur të sillet si noter i masakrës zgjedhore, duke mos u sjellë si gjyqtar me integritet të lartë moral dhe profesional. Të njëjtën kolegji do të vulosë pavonese dhe zgjedhjet në qarkun e Shkodrës dhe Korçës, ku me shumë gjas, opozita do të ketë të njëjtin fat.